Raportimet të shumta po vinë në redaksinë jo që Albania në lidhje me lëkundjet e tokës në Berat dhe fshatrat përreth. Më herët u raportua se ishte tërmet, por banorët në disa fshatra rreth Shpiragut njoftojnë për lëkundje të vazhdueshme. Mësohet se lëkundje të tilla kanë vazhduar edhe ditë më parë, por aplikacioni i regjistrimit të tërmeteve vetëm sot kanë nxjerrë disa regjistrime si lëkundje tërmeti. Megjithatë, sipas qytetarëve, ka shumë më shumë dridhje të tokës se sa janë në aplikacionin e regjistrimit të tërmeteve. Njëri prej qytetarëve tregon se edhe banesat janë në rrezik nga këto lëkundje të vazhdueshme. Pak më herët, banorët të zonës kanë shpjeguar për jo që se kompania e naftës Shell po bën shpërthime të forta në nën tokën e malit Shpirag për të nxjerrë naftë. Sipas banorëve, shpërthimet janë ato që kanë shkaktuar lëkundjet e forta që kanë tmerruar qytetarët.